Kso stërvitje tani po bëjnë moral lojtarët e klubit të futsalit të Besa në Pej. Nga 5 termine sa kishin para një viti, ata tashti në salën Karagaci mund të ushtrojnë vetëm 3 herë në javë. E kështu u bë që kur komuna e Pejës orarin e së premtes ja dha një ekipi tjetër të sportit, kursa të ditës së enjte nisi ta shfryzoi për nevoja sportive të drejtorëve komunal. Si këta e shfrytëzojnë apo e kishë përdorin pronën publike, terminet tonë e shfrytëzojnë për rekreacion, unë mendoj se këta kanë bosh kelje të rënd edhe të kushtetutës, po edhe në aspektin njërzore. Por këto ndryshime, drejtori për kulturë, rini dhe sportën në komunën e Pejës, Engelbert Zefaj, thosë i bëri për shfrytëzimin e racional të salës nga gjitha ekipet sportive në Pej, ndërsa kujton se edhe drejtoret kanë të drejta sikur sportistët tjerë të këtij qyteti. Në Pejë kemi një ligë komunale, ku luajnë 12 institucionet Pejës. Dhe ne si komunë kemi nevojë që një herë në javë luajmë mes veti dhe në vikendi kemi ato ndeshjet e kampionatit, marrim pjesë edhe në kampionate. E këto ndryshime, Hyseni thotë se po e dëmtojnë klubin e tij. Kena probleme, na ushtrojnë 3 ditë dhe pushojnë 4 ditë. Cili klub mbohet mundet me majtë një gol kur ushtron 3 ditë dhe 4 ditë? Por për këtë, komuna ka menduar zgjidhje të tjera. Sallat e shkollave do t'i japim në shërbim të klubeve sportive. Edhe komuna edhe klubi Besa e kanë akuzuar njëra tjetrën se po veprojnë në baza partijake, derisa drejtori i kësaj të fundit thotë se që kur u ndrua pushteti, u ndryshua edhe interesimi komunës për klubin e tij. Drejtori Zefaj pohon se ky klub mundi ta shfryzonte sallën në 5 termine pasi kishte afërsi të madhe me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, e cila udhëhoqi me Pejën deri para 2 viteve.